Përveç sektorëve të materialeve ndërtimore në Fushë Kosovë dhe këtu në Drenas, Alltrade Market është i pranishëm në tre qytete të Kosovës, Prishtinë, Fushë Kosovë dhe Drenas, me marketet që ofrojnë një gamë të gjerë të produkteve për çdo nevojë të familjes suaj. Këtu mund të gjeni gjithçka nga sektori i ushqimeve, higjienës, veshmbathjes, tekstilit, pajisjeve për shtëpi dhe teknologjisë së fundit, si dhe ashtu teknikës së bardhë. Falë besimit dhe përkrahjes suaj, Rruga jonë po vazhdon me sukses dhe jam i bindur se sukseset tona të përbashkëta do të vijojnë edhe në të ardhmen. Një falënderim i veçantë shkon për familjet Gashani, familjen Morina, familjen Hoti, të cilat me durimin dhe mbështetjen e tyre ndër vite kanë qenë shtylla kryesore e përkushtimit tonë. Sot me hapjen e pikës së re këtu në Drenas, Alltrade Market është më afër jush dhe si pjesë e angazhimit për t'ju shërbyer sa më mirë, ofron oferta me zbritje në shumë produkte, të cilat mund t'i gjeni në të gjitha pikat e Alltrade Marketit.